Pardon my French. Si quhet ky program i Pardon my French. Me autore dhe moderatore Joni Dalit Shkollin, e cila këtë muaj shënon shumë klikime, sepse na thonë her pas here që programi jon është më i klikuar në YouTube dhe radiofoniku ose televizivi. Siç ju lajmëruam në pjesën e parë të programit, sot do të kemi një dyshe që solli shumë energji, spektakël, show, performanca fantastike në Dancing with the Stars. Do çmalleni një herë para se të intervistën. Debora dhe Niko, mirë se vini në Top Albania. Mirë se ju gjetëm. Ke numëruar deri tani sa herë është Debora dhe Niko në një pasodoble. Debora dhe Niko në një çaj. Se fiksohet gjithmonë pasodoble, sa herë bëjmë një nga këto. Se kishim qef të dyta kërcenin. Me vërtet po, nëse nuk na ra rasti ta bënim. Ata kanë tmerr gjithë çiftet kërcenin. Jo, ai është kërcimi më një nga kërcimet më potente dhe kanë përshtypjen dhe kur e bën keq fare, prapë merr shumë pik sepse se je serioz, je. Do me thënë deri tani disiplinat e juaja kanë qenë jive-i, kanë qenë swingu, salsa, tango, foxtrot edhe valsi. Sa zot bukur ka ky për radio. Valsi është ai që ishit me të zeza dhe ti shumë seksi? Jo, ishte tango. Shumiko, jo. Edhe në vals, Ama Sport Club Tirana. Ëh, Debora i kanë realizuar një pikturë quhet portret shumë e bukur ishte. Sa e bukur ne hyn me Gold Room një nga puntatat edhe Debora e gjen veten para një ekrani ja kështu të madh si ky, një gjë kaq të madhe dhe ishte gjithë portreti Deborës aty shumë. Mo kam mbështetur shumë fakt edhe gjej rastin t'i falenderoj se ashtu sikurse un gjatë gjithë kohës shkoj edhe i mbështes në pallatet e sportit, tani në garën time kanë qenë gjithmonë çdo puntat kanë qenë prezente edhe çunat e gozat e Tiranës kanë qenë gjithmonë duke bërë tifo për shefe. Dhe kjo që thot Debora është shumë e vërtet, sepse më ka ndodhur që të flas, të komunikoj dhe të intervistoj shumë nga sportistët e Sport Club Tiranës dhe gjëja e parë që thon në fillim të intervistës ka ndodhur shumë gjëra, ka ndryshuar shumë gjëra që kur Debora e ka pritur faqet, e ka pritur sepse mbështetja ime si ka munguar asnjëherë dhe ndoshta ishte ky rasti që ata të tregonin dhe ata mbështetjen e tyre kundrejt meje, kështu që e, po si është tani post-dancing? Na tregoni pak. Unë balerinin tim nuk e kam takuar post-dancing, nuk e di ju të digi. Dhe që në emrin e një javë që edhe s'kemi folur shumë, po ka përshtype se... kam përshtypjen që me kalimin e kohës, pasi këto 2-3 ditët e para pas daljes se jemi rikthyer tek familjarët, tek punët tona, vrulli, ti pak a shumë e ke parasysh? Sa parasysh? Unë kam akoma. Jam gop akoma, jam çmall akoma. Po besoj që me Nikon përveç se një partner edhe kemi ndarë këtë rrugtim shumë të bukur, besoj që kam gjetur dhe një shok shumë të mirë edhe jam shumë e sigurt që shoqëria jonë do vazhdojë edhe më tutje, edhe pse jo me ndonjë projekt. Aty këtu ja pra, këto gjëra duam të dëgjojmë që pas një spektakli të madh ka gjithmonë diçka më pas. Edhe unë dua një projekt. Një projekt topsimi edhe më shumë. Ne kemi të kryer bashkë. Ne kemi të kryer. Kurse unë dua kërcimi. Nuk e di pse më ka kap kjo vale. Po pra, do i kemi kërcim ke Niko, këtë po thë. Ky është projekti. Po pra. Yes. Pastaj do konkuronin prapë me në event, ne të dyja ti. Jo, më e mbyllëm me konkursin. Ne të dyja ti. Ej, Debora, si ishte e gjitha për ty? Eksperiencë shumë e bukur, eksperiencë shumë e veçantë, ndryshe nga çfarë do lloje që jam mësuar. Pritani se nga fillimi, kur ty të than do jesh te dancing, e mendove gjatë se e jershdua unë aty, apo ishe 90% po tu desh pak të pyesë njerëzit e afërt. Përgjigja e parë që ka qenë që jo. Jo, sepse unë nuk di të kërcej. Edhe unë bëj shumë pak gjëra në jetë. Edhe jam fokus i bëj shumë mirë edhe kam shumë bezditë të marr përsi për të bëj gjërat që nuk jam e mirë për t'i bërë. Edhe gjithmonë jam me parimin pak e saktë. Edhe kërcimi qartazis ka qenë nga ato gjërat që unë as e kam qef, as di të kërcej, as se nuk kam ndonjë pasion kërcimi. Se kam familjarë të merrin një valle, të kërcej një tango. Jo. Bëj fik salsa, më ka dhënë ndonjëherë këtë përshtypje. Në familjen time gjithmonë njeriu artistik ka qenë gjithmonë motra ime, që ka qenë gjithmonë violiniste, këngëtare, artiste, domthonë ai shpirti artistik i familjes, ndërkohë un kam qenë njëri shumë i prerë, me objektiva të qarta, kam bërë sport dhe kam qëndruar te sporti dhe te shkollimi, nuk kam pasur shumë talente dhe gjithmonë e them që un jam një nga ato njerëzit pa talente, domthonë. Çdo gjë që ka dhe multi talent. Si pa talente. Burim nuk mendon kështu. Jo, burim mendon që çdo gardë që për po fitimi i garave, sporti nuk është talent. Sporti është punë. Nuk është talent. Nuk është talent.
ide e bëra sporti më së fori. Sporti është kësaj teme, se unë besoj që jo, jo, unë them talentet e lindura janë është edhe talent. Unë them talentet e lindura janë talenti për të kënduar. Pra veshin muzikë, zëri që ty ta fal Zoti, sado punë të kesh, o e ke ose ke. Për të pikturuar, sado kurs pikture bësh ti kur nuk e dorë për pikturë, nuk ke. Po edhe unë ose sado të vrapoj, nuk jo. Më besoj që nëse nis të vraposh mbas disa vitesh do jesh një vrapuese shumë e mirë dhe mund të bësh dhe maratona. Do pjesë në maratonën e Tiranës. Këtë ma beso. Dalë fundit të lejnë. Dhe në këtë sens them domethënë që nuk është se kam talentet e lindura, çdo okay. Që kam arritur e kam arritur me punë. Dhe janë disa gjëra që sa do të punosh, besoj që nuk mund t'i arrish, siç është kërcimi, aktrimi, këndimi, pra këta janë talentet që një njeri ka të lindura me veten e tij. Edhe e kam parë që nuk kam pasur në vesh muzike, se më besoni se po t'isha nga ato njerëz që të kisha dhe 1% vesh muzike me vullnetin dhe dëshirën që kam për punë do kisha ecur që padijeshkat e tua kanë qenë shumë seksi në këtë edicion. Padijeshkat pra këtu i kanë hyrë në lojë edhe sporti, se është shumë elastike. Është Oniko e ke pas vështirë të mbaje Deborën kur ke provuar të mbash dhe mua. Të them drejtën, në puntatat e para kanë qenë goxha problem. Domethënë ishim fizio çdo ditë. Me vërtetë. Po, sepse stretching, shpagatike. Debora e ka shumë të mirë, domethënë e ka ndihmuar goxha sporti për pjesën e padijeshkave, por Debora është e ngurtë dhe në moment që domethënë dikush nuk di të mbajë peshën e trupit, e lëshon komplet peshën. Dhe në fillim ishte problem. Pastaj muskulatura ime e krijoi atë memorien e peshës së Deboras dhe për mua nuk kishte më problem fare. Domethënë ishte ishte çdo gjë ishte perfekt. Po kur më mbajtë mua pastaj si ta. Jo, jo. Shive, të them diçka? Ti kishe këtë gjën e mirë që ti e ruje peshën, e ruje peshën e trupit. Domthon për mua nuk ka qenë fare e vështirë, thjesht në moment që për herën e parë që u dëmtove pak nga brinjës, ishte thjesht ajo pjesa që të mbaj të domthon afër meje që mos pa. Një rast të keq gjithsesi. Ti që ke ngritë lonën. Po bëm kërcimin në grup ne. Mm-hmm. Ishte e kishte Angelon qik punë. Si që ka pasur këto 2-3 muaj të fundit. Edhe ishte vërtet një moment shumë i bukur, se në mes të grupit isha unë dhe Niko një padjesh. Po unë atë frikën gjithmonë që ca kile këshu mbi peshe, këshu do kishe pak bështisi partneri. Po u lidha mirë. Njëherë nuk ka shumë bërë, për shumë dhohën që dukem si njëri pak më i hol, më peshë nuk jam e letë në kile. Dhe më thëmë peshon dhe njëherë edhe struktura e kockave, muskulatura. Jo, pra, ka për shime se dhe duhet të disht, atë që thot Niko, duhet të disht të kapësht, të mbash dhe të mbledhësh trupin atë moment. Të ruash pjesën e peshës, por dhe kjo pjesa e muskulaturës ka të bëjë shumë. Dhe më thënë, unë kam një tank. Kam një tank. E dy tanqe. Kam dy tanqe. O Niko, po për ty si ishte? Si e përjetove e eksperiencë? Ne e dim që ke gjithë jetën që me reshkudion me kërcime, muzikën, me sa shumë personajet njërë kanë kërcyër me ty, sa shumë zonja, goca, gra, vinë në palestrën tënde edhe janë në formë dhe janë bi gjithat të lumtura, se të meresh dhe me kërcimin, të bënë edhe mirë edhe psikologjike. Pastaj të vjen një ftesë në Dancing with the Stars. Edhe drejtën fillim nuk e pranova. Emri dhe fama bëhet më e madhe. Edhe një? Të them të drejtën fillim nuk e pranova. Pse? Si kërkes, jo. Pastaj e mendova, edhe thash se jo, do jetë një benefit më i mirë për emrin, për punën dhe për gjitha. Do më thënë, ka shumë njerëz që Nikon e njofim, po ka dhe shumë njerëz që Nikon nuk e njofim. Dhe mendova që pse jo, mos t'jem, është realisht është një mundësi shumë e mirë për neve që kërcejmë. Dhe pranova dhe me kënaqësi më të madhe. Si u gjendët me njëri tjetrin? A e kishit direkt ato kimin? Po. Si çift apo ju deshën ca ditë? Jo, ne jemi njohur për herë të parë që kemi patur kontakt. Këtë verë në një dasëm të përbashkët që kemi qenë, Niko po i bënte koreografin çifti, ndërkohë vajza që martoi isha shoqja ime ngushtë, kemi kaluar disa ditë në një dasëm. A nuk shkove ti që të merret ca mësime për dasmën? Dhe jo. Dhe aty për herë të parë ka qenë data 22 korrik. Për herë të parë ka qenë i thash unë nuk di të hedh vallë dhe s'kisha hedhur. Ditë e ora 2 e mëngjesit. Po, nuk kisha hedhur asnjëherë vallën e jetë. Edhe sepse më bëri prova.
ishin munduar shumë njerëz për të më mësuar, po ke parasysh njerëzit që se kanë atë qetësinë për të mësuar siç duhet. Domethënë fillojnë kërcim shpejt e shpejt vetë dhe bëhen agresivë. Po, e vërtetë. Si këta që të mësojnë makinën. Po. Mos e shtyp, po nuk di atje. Prandaj ja fix, domethënë ishin munduar disa njerëz dhe më shumë u kishin ngatruar dhe pastaj un kompleksohem sepse kur e shikon që se bën një herë dy herë, tu lere fare, as dua ta provoj. Edhe mbaj mend që e provova me Nikon, i thash nuk po e kapja dhe Nikon ati që cinë vet që është një nga gjërat që unë e kam fantastikisht. Po, e kam dashur më shumë nga e vërtet qetësi olimpike. Edhe më tha prit se do ta mësojmë. Po nuk e bëj dot, tash e provum 3-4 herë, po do ta bëjmë edhe me atë që cinë vet, domethënë në orën 2 të natës kam qenë për herë të parë në vitin 2022 në moshën 30 vjeçare, mësoj të hedh pogonisht në dasë. Te ka dasë, në para dasë. Dhe në dasë. Po pse shkove 2 natës ja? Po ne vishim duke bërë prova me çifte. Po bëj skena, po bëj stage-i brënda, domodin vetë. Dhe të natës në skuvale. Domodin mbaron të pjesa e stage-i që të bonin provat e qipti. Edhe shkoj ora 2. Shkoj ora deri 4 këtu punuar. Wow. Dhe të shifshe devën, në. E po ti duhet ishe ti ky dancing tani që ishte në popullore. Po e patë erdhi keq që nuk do mundesh, cila valle të radhës po shija në Instagram. O sa e bukur është ajo. Nuk e di, do isha kurioze të shija pak potencialin tim në valle, se njëri që ka mësuar të ne ke hequr domethënë. Në moshën 30 vjeçare, do doja ta dija pak deri ku mund shkoja në një valle pak më të vështirë edhe më se sa pogonisht jam. Po në fakt me cilën disiplinë u dashuroj më shumë? Kush pëlqej? Kam shijuar më shumë tangon dhe jive-in shumë. Jive ishte i pari. Ato veshjet e bukura që kishit kështu si sailor. Unë kam përshtypjen që Debora rrinte më mirë te kërcimet standarde, jo te kërcimet te latine, pra ato që kanë shumë spërdredhje, atë lëvizje natyrale të belit që unë nuk e kam. Do të thonë, okay, njerëz që e kanë të lindur dhe kjo kam përshtypjen vjen pak dhe me strukturë trupi. Se ti Debora nuk di të bësh twerk? Jo. Gatim. Hajde ta provojmë. Edhe do një herë. Un ditë bëj twerk dhe dola dy javë. Kjo nuk është e drejtë. Edhe kam përshtypje që rria më mirë te këto kërcimet standarde, jive-in, tango, ndoshta paso doble, pra që nuk kanë shumë spërdredhje, do thoja unë.